Doamne Kryetare, Shkolloj në për Europë, në për botë,
që është për të kërkuar. Zotri, kërkoj procedurën dhe kur t'japun fjallën. Mirë, shkoni në vënd dhe meri një fjallën. Shkoni në vënd dhe meri një fjallën për procedurën. O, zotri, no, ka ullu aty, ullu në vënd dhe silu si që ka hije një deputetit ku vëndit Shqipëris. D'akord. Ullu në vënd, zbatoni regulore në pasaj kur t'japun vëndin. Pa tjetër, pa tjetër, ullu në vëndin.